Nesër mbyllet autostrada Tiranë-Durrës, si do të devijohet trafiku? Autoriteti rrugor shqiptar ka njoftuar se ditën e nesërme, duke nisur nga ora 5 e mëngjesit, do të bllokohet autostrada Tiranë-Durrës për shkak të ndërtimit në këtë rrugë. Arësh thekson se punimet parashikohen të zgjasin 2 javë, por që mund të zgjasin edhe më shumë në varësi të kushteve atmosferike.